Numri I personave të cilët përdorin lëndë narkotike të njohura si kanabis është në rritje. Madje në Kosovë, konsumimi kësaj droge është bërë trend tek rinia. Ndërkaq më pak, ka përdorues të drogës së quajtur heroin dhe persona të cilët abuzojnë me këtë lëndë janë kryesisht të moshës së pjekur e më pak të rinj. Kështu ka bërë të ditur Lindor Begjeti, koordinatori parandalimit të drogës në qendrën rehabilituese Labirint. Në ditën ndërkombëtare kundër abuzimit dhe trafikimit me droga e që është 26 qershori. Për me thonë, a është rrit numri I përdoruesve të kanabisit, sigurisht u rrit edhe kërkesa për ndim. Sa I përket, do me thonë, përdoruesve të heroinës apo të opiatëve apo përdorues problematik të droga më të rënda, numri ka rate të rrit, do me thonë, të që kërkojnë ndim, do me thonë, kemi klienta më të vjetër që kanë qenë, që ndrojnë programet adonit. Kështu që ka dallim, varësisht prej cila substance ka gjithmonë lëvizje substancave edhe përdorimit. Begjeti gjithashtu ka treguar se arsyet kryesore që mund ta shtyejë një të ri të abuzojë me lëndë narkotike janë problemet të ndryshme familjare, depresioni dhe dhuna. Sipas Begjetit, problemi më I madh është fakti që Kosova është një vend tranzit I lëndëve narkotike dhe si I till I ekspozohet më së shumti rrezikut për të rritur përdorimi I drogave tek të rinjt. Në anën tjetër, sipas policisë së Kosovës në vitin 2014 janë trajtuar nga autoritetet e vendit 640 raste, derisa janë arrestuar 693 persona. Po ashtu janë konfiskuar 637 kg marihuan dhe mbi 9 kg heroin, ndërsa kanë konfiskuar dhe mbi 22 kg kokain. Kurse në vitin 2015, janë arrestuar 39 persona nga policia dhe janë konfiskuar 22 kg marihuan. Gjithashtu janë konfiskuar edhe 1.3 kg heroin.